Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live. Unë jam Elisa Gjerani, së bashku do t'jemi në Vim. Ruben Saraiva, i dyshuar si autori që ekzekutoi biznesmenin Ardian Nikulaj në Shëngjin të Leshës, do të ekstradohet në Shqipëri në datën 31 dhjetor. Për të tjera detaje kam në këto momente Ervin Lekën. Ervin, të përshëndet, cilat janë detajet nga ekstradimi i të dyshuarit kryesor si autori që ekzekutoi biznesmenin Nikulaj vetëm pak muaj më parë në Shëngjin, dhe si u arrit kjo marrëveshje, kur në fakt nuk ka një marrëveshje ekstradimi mes Marokut dhe Shqipërisë? Ju përshëndes, Lisa. Ruben Saraiva, i cili dyshohet si autori kryesor që e ka ekzekutuar edhe biznesmenin në Shëngjin Ardian Nikulaj në muajin prill të këtij viti, pritet tashmë që brenda këtij viti, pra 2023-shit dhe 2 ditët e fundit, të ekstradohet në Shqipëri. Data më e saktë në fakt për sa i përket këtij ekstradimi shihet edhe nata e ndrimit të fundvitit, pra të 31 dhjetorit, ndërsa sipas informacioneve në lojë për sa i përket ekstradimit të tij është futur edhe Interpol për shkak se Shqipëria nuk e ka një marrëveshje me Marokun për sa i përket këtyre ekstradimeve. Duke qenë se pra Interpol e kishte shpallur në kërkim ndërkombëtar me kërkesë të Shqipërisë dhe autoriteteve të drejtësisë shqiptare, tashmë ajo arrestuar pra në Marok dhe janë mbyllur edhe procedurat për sa i përket ekstradimit të tij. Finalizimi pritet të bëhet këto 2 ditë pra për shkak se edhe janë disa agjentë të Interpol Tirana, por edhe agjentë të përzgjedhur nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit, të cilët prej 2 ditësh tashmë ndodhen në Rabat të Marokut dhe po presin procedurat finale dhe firmosin për sa i përket këtij shteti për dhënien leje të ekstradimit të Ruben Saraivës. Ndërkohë kujtojmë pra se e njëjta procedurë u bë më herët edhe me Behar Barin, i cili u ekstradua në Francë me kërkesë të Interpolit pasi ishte kërkuar nga ana e Shqipërisë, dhe në këtë mënyrë do të bëhet pikërisht edhe ekstradimi Ruben Saraivës, i cili dyshohet se ka ekzekutuar Ardian Nikulaj në Shëngjin, ku kjo ngjarje në fakt u faktua edhe me pamje filmike, ku në fakt ishte një grupë të cilët britanikësh që ishin hequr si turist dhe ishin akomoduar pranë kësaj zone ku edhe kishte resortin i viktima për ekzekutuar i Ardian Nikulaj, dhe më pas kanë gjetur momentin e përshtatën për ta ekzekutuar. Fillimisht Ruben Saraiva u largua në rrugë toksore nga Greqia, ndërsa më pas në Malt dhe destinacionin final në Maroku edhe u arrestua. Ndërkohë pikërisht ky grup agjentësh pritet që me 31 dhjetor të paktën sipas asaj që kemi mësuar të ekstradohet në Shqipëri për të përballur me drejtsinë. Duhet theksuar se ardhja e Ruben Saraivës në Shqipëri pritet të hedh dritë pikërisht me këtë ngjarje të rëndë që u ekzekutua dhe Ardian Nikulaj, dhe më pas u pasuan me disa vrasje të tjera, ku në fakt në Korrik, në Balldretë të Lezhës, u ekzekutua Nikolin Lekstakaj, ndërsa vetëm pak këtë ditë më parë, pra me 4 dhjetor, u ekzekutua Etjan Nikulaj, djali i xhaxhajt të Ardian Nikulajt. Pikërisht këtë ngjarje dyshohet se lidhet me njëra tjetrën dhe kanë si pjesë kryesore pikërisht hakmarrje. Ngjarje që në fakt nuk nisin gjatë 2023-shit, por edhe shumë vite më parë. Nga ana tjetër, burime për ABC News kanë bërë të ditur faktin se edhe Dritan Recepaj pritet që shumë shpejt të ekstradohet. Dritan Recepaj 2 javë më parë u arrestua në Stamboll dhe tani më duket sikur jemi në finalizim të negociatave mes palës shqiptare dhe asaj turke për ekstradimin e tij. Çfarë do të thotë kjo? Në fakt edhe për sa i përket të shumë kërkuarit nga drejtësia shqiptare, por jo vetëm, pasi janë disa shtete europiane që e kërkojnë Dritan Recepin, i cili prej kohësh vepronte dhe jetonte në Ekuador, pikërisht dhe merri të paktën sipas autoriteteve ndërkombëtare, por edhe atyre shqiptare, merri me trafikun e lëndëve narkotike, me tonelata në lëndë narkotike. Ai u arrestua në Stamboll, ndërsa tashmë janë bërë edhe kërkesa nga ana e Shqipërisë për ekstradimin e tij dhe pritet vetëm finalizimi për sa i përket edhe kësaj marrëveshje, pra për sa i përket ekstradimit dimit të Dritan Recepit. Megjithatë, në lojë janë edhe shtetet të tjera, siç e theksuam, pasi ai kërkohet por edhe nga Italia, ndërkohë që autoritetet shqiptare po negociojnë edhe me ato italiane në mënyrë që ekstradimi i Dritan Recepit të bëhet pikërisht në Shqipëri dhe jo në Itali, ku në vendin tonë do të përballet me një sër akuzash për sa i përket këtij personi që në fakt ka qenë një nga më të shumë kërkuarit në drejtësia shqiptare, por jo vetëm, pasi siç e theksuam, kërkohet edhe nga vende të tjera siç është Italia, Belgjika apo edhe shtetet të tjera. Falenderoj shumë Ervin Leka për raportimin.
Numri i çështjeve të prapambetura në gjykatën e lartë është ulur. Kryetari i gjykatës së lartë në bilancin e vitit 2023 thotë se pasi të shqyrtohen çështjet e prapambetura të akumuluara përgjatë 2017-s dhe 2018-s, nuk do të ketë çështje të cilat tejkalojnë afatet e arsyetimit të gjykimit. Cilësia e vendimit të gjykatës së lartë është prioriteti ynë. Duhet kuptoni që në gjykatën e lartë nuk ka gafa nëse do përdorim këtë term të papërshtatshëm në kuptim të cilësisë vendimarrjes. Pa dyshim që nën vrullin e gjithë këtyre çështjeve do të ketë jo atë që ne do dëshironim të kishte në një situatë normale, por jam i bindur që ato që keni dëgjuar më parë, gjykata e lartë nuk besoj se e keni dëgjuar këto vite. Unë shpresoj që të vijojmë në këtë temp, shpresojmë që të rrisim shumë më tepër cilësinë. Megjithatë, është një vërejtje që neve e marrim në konsiderat. Ne jemi vetë kritikë në këtë pjesë. Dhe në fakt ne do të kalojmë tek aspekti tjetër në vitin 2024. Nëse e vutur edhe nga deklarata që unë sapo bëra, ne do të synojmë kryesisht të shkojmë te cilësia në mënyrë të drejtpërdrejtë, por kjo do shkojë në kurrizje të sasisë. Dhe qytetarët e vitit 2016 do presin. Dhe prandaj kjo kërkon një lloj balance të kujdesshme që pacenuar në cilësinë e vendimarrjes ne të kujtesimi për të evaluar maksimalisht të gjitha çështjet. Një numër më të vogël se 18 gjyqtar nga viti 2020 deri në vitin 2023, ne kemi arritur të heqim mbi 24.000 çështje. Duke qenë se ne kemi 24.000 çështje në proces, jam i bindur që nuk do të duhen 3 vjet, do të duhen më pak. Unë premtoj dhe shpresoj një 2 vjeçar. Dhe ju thash, ne kemi pengesën më të madhe vitin 2017 dhe 2018, se ka një numër shumë të lartë të çështjeve të depozituara, dhe prandaj nuk po dalin dot nga këto 2 vite. Me parashim të kolegjit penal i cili ka kaluar në vitin, po kalon në vitin 2019, dhe kolegji administrativ që për disa muaj kalon në vitin 2018. Kolegji civil është në vitin 2016. Dhe në qovë se neve arrim që të heqim fluksin më të madhe të 2 viteve, 2017 dhe 2018, do të shikoni që vitet e tjera, që ka më pak çështje të depozituara, do të kalojnë mjaft shpejt dhe besoj se 2 vjet do të jenë mjaftueshëm. Mirë, do ndalemi në zhvillimet nga aktualiteti, pasi është shtyrë për të dytën ditë radhas i vendimit që do të jepet për ish-kryet ministri Berisha nesër në orën 12. Për këto dhe të tjera do të kemi mundësi t'i trajtoj më pret në një lidhje Skype zoti Arber Hoxhaj, jurist, për t'i diskutuar të gjitha këto ngërçet ligjore dhe svaritjet gjithashtu. Ju përshëndes, faleminderit që jemi ne. Faleminderit. Vendimi për ish-kryeministrin Berisha është shtyrë, me gjasa ka pasur gjithashtu një tjetër depozitim për sa i përket pikërisht të gjyqtares, për jashtimit të Irena Gjokës. Presim një vendim nesër në orën 12. Mendoni se do të arrihet kjo, apo se varitja do të vijojë me këto kërkesa që bën palambrojtëse nga ana e ish-kryeministrit Berisha? Vendimarja e gjykatës, të paktën në aplikim time, duhet të ishte shpallur që ditën e dieshme, nuk e di pse nuk është shpallur, sigurisht që është një tolerim, le ta themi, midis thonjza e gjykatës së posaçme në raport me kërkuesit për përjashtim. Kërkesa e parë është depozituar që në kryet e erës, kur është caktuar masa e sigurimit detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore dhe ndali për dalja shtetit, kërkesa e cila është rrëzuar. Të gjitha kërkesat e tjera kanë në dekadencë, nuk shërbejnë me asnjë instrument procedural për të vonuar procesin gjyqësor. Nuk e di pse gjykata e posaçme nuk ka respektuar ligjin procedural dhe në kohën që duhet të shpallte vendimin, vetëm për shkak të pamundësisë absolute që do të thotë forcë mandore, tërmete për mbytje apo dhe gjithçka tjetër në luftë që mund të jetë Republika e Shqipërisë dhe gjë tjetër, duhet të shpallë vendimin. Megjithatë, e ka shfrytzuar këtë moment procedural mbrojtja për të shtyrë shpalljen e vendimit. A do të ketë një shtyrje edhe... Oke. Pra, me gjasa këto zvaritje procedurale nuk do të mund të vonojnë faktin që vendimin do të shpallet, apo jo, brënda këti viti? Vendimin, pa tjetër që vendimin do të shpallet brënda këti viti, vendimin duhet të ishte shpallur që ditën e dieshme, me gjithatë është vendosur që të shpallet ditën e shtunë në orën 12.
të shohë vendimarrjen e gjykatës posaçme. E kuptoj. Zoti Berisha në fakt tha që do të konsultohem me avokatët nëse do ta respektojë apo jo vendimin që gjykata do të shpalli nesër. Çfarë ndodh nëse ai nuk do ta respektojë? Me këto kufizime dhe përcaktime ku pritet arresti i tij shtëpiak, i shoqëruar pranë banesës së tij me oficer policie dhe mos komunikim përveç familjarëve të tij. Kjo së paku ka qenë ajo që ka kërkuar edhe SPAK. Në rast të parë mos ta marrin për të mirëqenë që gjykata e posaçme do të pranojë kërkesën e prokurorisë së posaçme, pasi shanset ligjore janë 50-50, që edhe mund ta rrëzojë kërkesën për ashpërsimin e masës së sigurimit. Megjithatë, le ta marrim inversin që gjykata e posaçme do të pranojë kërkesën e prokurorisë së posaçme, duke caktuar masën e sigurimit me karakter shtrëngues dhe heqjen e lirisë tashmë, që është sipas nën 237 të Kodit Procedurës Penale, arrest i shtëpisë. Në momentin që gjykata pranon kërkesën e prokurorisë posaçme dhe cakton masën e sigurimit arrest në shtëpi, zbardhet shkurtimi i vendimit, i vendoset një kopje në dispozicion prokurorëve të çështjes, të cilët më pas nxjerrin urdhrin e ekzekutimit dhe i jepet oficerit policisë gjyqësore që po ndjek çështjen pranë byrosë kombëtare të hetimit, së bashku në bashkëpunim me drejtorinë vendore të policisë Tiranë. Më pas i njoftohet personin ndaj të cilit është caktuar masa e sigurimit dhe mbrojtësve të tij sipas Kodit Procedurës Penale. Në qoftë se ai nuk është në ambientet e shtëpisë, ai shoqërohet nga policia e shtetit në drejtim të ambienteve të shtëpisë. Më pas në varësi të vendimarrjes së gjykatës së posaçme, nëse do të ketë një mbikëqyrje të vazhdueshme policore ose një mbikëqyrje të herpasershme, do të qëndroje dhe policia e shtetit të dera e apartamentit ose të banisa private që i do zgjedhë ku do të ekzekutohet masa e sigurimit ose të herpasershme si që është për shumicën ndërmuese të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. E diçka të fundit, Arbër, është dëgjuar shpesh të artikulohet sidomos gjatë ditëve të fundit edhe më me shumë intensitet çuarje në gjykatën e Strasburgut e kësaj çështje nga vetë ish kryeministri i cili është nën akuzën për korrupsion pasiv. Është e mundur kjo? Tjetër që çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë që nga viti 1996 që Republika e Shqipërisë ka nënshkruar dhe më pas ka miratuar me ligj të posaçëm Konventën Evropiane të Drejtave të Njerëzit, çdo person ka të drejtë që pasi të ketë shteruar në rrugën e brendshme, pra gjykatë shkallës parë, gjykatë apelit, gjykatë lartë dhe gjykatë kushtetuese, ka të drejtë që ta çojë për shkelje të Konventës Europiane të Drejtave të Njeriut dhe protokolleve të saj shtese, ka të drejtë që të ankohet pranë Gjykatës Europiane të Drejtave të Njeriut. Nëse është shkelur apo jo Konventa Europiane të Drejtave të Njeriut në raport me Zotin Berisha, këtë mund ta thotë vetëm Gjykata Europiane, por patjetër që çdo person ka të drejtë që të drejtohet Gjykatës Europiane të Drejtave të Njeriut. Të falenderoj shumë për këtë komunikim drejt për drejt. Ju falenderoj shumë. Dhe se çfarë ndodh me Partinë Demokratike nga nesër e tutje, por për të kuptuar më shumë edhe mbi zhvillimet e fundit, do të kemë vetëm pas shkëputjes që do të kemi në këto momente ish deputetin në Partisë Demokratike, zotin Aleksandër Piperaj. Një shkëputje dhe rikthehemi. Jemi rikthyer në Tirana Live dhe si kurse anonçova që në kryet herë zotin Piperaj, më bashkohet në këto komunikim të drejt për drejt për shëndetje. Përshëndetje, falinderit kënaqësi. Falinderit ju. Zoti Piperaj, pyetja e madhe për shkak të përballjes me drejtësinë të ish-kryeministrit Berisha, nesër pritet një vendim nga gjykata për sa i përket çështjes së tij. Çfarë ndodh tani më me Partinë Demokratike sipas jush? E vërteta që Partisë Demokratike ju kanë skulur disa skifter dhe po përpiqen që ta përçajnë siç e kanë përçar. I pari Edi Rama që ka marrë çomangën, ka kuqë po i bie. Dhe natyrisht Edi Rama, Ndimon Sali Berisha, Lunzin Basha, Gazmen Barit, të gjitha ta që po e majnë peng Partinë Demokratike, që nuk po e hapin Partinë Demokratike, nuk shpallin zë dhe treja në parti, nuk ofrojnë elitën e djathtë, qytetare, civile, intelektuale, dhe Partia Demokratike çdo ditë më shumë po thaë, dhe natyrisht kjo i shkon për shtatë Edi Rama, sepse po më thoshte një miku i Partia Demokratike është bërë si ato ekipe që nuk zbret fushën e lojës dhe Edi Rama me rezultatin 3-0 në fushën e tavolinave. Kështu që situata është shumë e rëndë,
Natyrisht që shpresa vdes e fundit, unë shpresoj dhe besoj që deri në fund demokratët do gjejnë mundësi, alternativa të reja, parti të reja, organizime të reja, sepse si doktor Berisha, si Lulzim Basha, si Gazbardi, si gjitha ata që janë rrotull tyre, nuk po punojnë për Partinë Demokratike, përkundazi po punojnë për interesat e tyre personale, familjare, shoqërore, duke i bërë freskë Edi Ramës, dhe prandaj Edi Rama i ka hyrë aty avionit taksime me taksat tona edhe shëtit në planet për të rregulluar planetin, ndërkohë që punë në Shqipëri janë një tmerr, një katastrofë dhe realisht ne sot jemi pa qeverisje, jemi edhe pa opozitë. Nuk ka qenë Shqipëria më keq asnjëherë, të paktën që nga 80 ditori i 90-s deri sot. Zoti Biberaj, në fakt, cila mund tjetë shpresa, ashtu si kurse artikuloni ju, pasi demokratët kanë goxha vite që e presin, le të themi, këtë shpresën që të dalin në horizont për të dal nga ky tuneli i gjatë i përpjekjeve, herë me Zotin Berisha, herë me Zotin Basha, herë me të dy në pushtet me shumë humbje të përcaktuara për Partinë Demokratike? Po ta analizoj me thjeshtësi dhe natyrisht pa fut në detaje. Para dy vitesh kur doktor Berisha mori Partinë Demokratike, pati shpresë, pati besim, është bërë një kuvend në stadium që kishte mira pjesëmarrës, dhe natyrisht që ishte shpresa, besimi se Sali Berisha e para do largohet Lulzim Bashën, siç e premtoi, gjë që nuk ndodhi, e dyta do të bashkonte Partinë Demokratike, gjë që nuk ndodhi, e treta do të hapte Partinë Demokratike, gjë që nuk ndodhi, dhe e katërta do të arzohet Edi Rama, gjë që nuk ndodhi. Dhe rezultati i zgjedhjeve lokale të fundit është katastrofë me 5-6 bashki. Natyrisht që majoranca me grupet kriminale, me parat e pista, me gjithë strukturat e shtetit dispozicion, e ka bërë punën e vetë, ka bërë gjithë presionet e veta, por ku ishte opozita? Pra një grupim që ishte grupim i madhë është kurur, e dim se si është kurur, dhe gjitha ata që janë rrotull doktor Berish, shumica prej cilve janë karta komplete djegura, presin që çfarë do të thonë Berishi për të zonë vendin. Ky grupimi pra i fondtorës është katandisur në një grup 2-300 veta. Grupi tjetër Lulzim Bashës është grup 4-5 veta, ata nuk përfaqësojnë asgjë, sepse Lulzim Basha kishte kohë 10 vite për të marrë pushtetin, për të deleguar pushtetin, për të ndarë pushtetin, për të bërë më të mirën e mundshme për Shqipërinë dhe shqiptarët. Gazmend Bardhi pastaj është një lojtar që ditën është me Berishën, natën është me Lulzim Bashën, por nuk e quaj lojtar politik. Kështu që faktikisht demokratët, që nga po them qendra din bazë, janë sot pa leadership. Dhe e përsërisje, do ketë shpresë, do ketë besim se gjërat do lëvizin. Se nuk mundet ne përjetësisht dhe pafundësisht të rrim në diktatin në dhunën e Edi Ramës, i ka marrë kombi dhe për Tërejt Zvarr, i ka vënë shkemin fytë si thonë dhe Tërejt kombi Zvarr. Është e tmerrshme. Me horra, me bandit, me kriminel, me hajdut, me ignorant, me gjithë lumin e këtij kombi. Zoti Biberaj, po. E djatha duhet patjetër të riorganizohet. Unë them që koha do të sjellë edhe lëvizje të reja politike. Nëse vendimi i gjykatës nesër shkon që Zoti Berisha të vuaj letimi atë arrestin e shtëpisi, lecon kjo më shumë gjërat për të dalë një përfaqësie re për të marrë demokratët në këtë shpresën e re që do të duhet ti nënshtrohen pasi zgjedhjet parlamentare, mos harrojmë, janë vetëm një vit. Janë shumë shpejt, e vërtet. Pak muaj larg. Po pra, çdo sekond, çdo minutë, çdo ditë, çdo javë, çdo muaj që kalon i shërbehet Edi Ramës në mënyrë permanente. E procesi do ketë shpresë, do ketë besim, do ketë vizë të reja. Nuk duhet të interpretoj çështjet juridike ose sistemi drejtësisë me çështjet politike. Kam qenë dhe vetëm qytetar i këtij vendi i asaj kategorie politike që nuk dëshiroj të interferoj me sistemin e drejtësisë, sepse në konsciencën dhe subkonsciencën time drejtësia është një kolon shumë e rëndësishme që mban demokracinë. Pra është pushteti politik, është pushteti pra ekzekutivi, legjislativi dhe është pastaj sistemi i drejtësisë. Është pushteti mediatik e pushtetet tjera që i kanë gjërat e ndara si në SBA, si në Britani, si gjithë vendet e zhvilluara. Tute ne nuk kanë ndodhur kjo ndarje pushtetesh, por asnjëherë nuk kanë dashur as të sulmoj drejtësinë, as ta mbroj ku nuk punon mirë, por kam parimin që më mirë një drejtësi, sa do keq që të jetë sesa pa drejtësi, sepse nuk mund të jemi ne pas sistem drejtësie. Ne e provum 3 vite pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë, sepse i shkrirë dira ma gjithë gjykatë. I 140 delegatë deputet shkuan dhe votuan atë reformën drejtësi eksperimentale, gjë që se pranoj as Kosova për të zbatur në Kosovë, as Sue Macedonia për të zbatur, por kjo është histori e te i kaluar. Kam shpresë dhe besim që të paktën SPAK-u dhe BKO-ja të jenë disit pavarura nga politika shqiptare, të varen më shumë nga SBA-ja dhe BE-ja, mënyrë që të çojmë përpara drejtësisë të gjitha ata që kanë probleme me korrupsionin.
Është Zoti Berisha një prej tyre? Pasi lloj diskutimi. Urdhro? Është Zoti Berisha një prej tyre? Për ju? Unë kam shprehur opinion dhe mendimet e mia, kam qenë antar i kryesisë i grupit parlamentar i Këshillit Kombëtar dhe i shpreh patjetër edhe sot që qeverisja e Partisë Demokratike në vitet 2005-2009 ka qenë qeverisja më e mirë që ka pasur Shqipëria. Natyrisht Gërdeci ishte një krim dhe korrupsion shtetëror dhe pastaj qeverisja 2009-2013 ishte qeverisja që u zhyt komplet korrupsion. Edhe në qeverisën 2005-2009 patjetër ka pasur korrupsion pa asnjë diskutimi. Kurse 2009-2013 u agravu situata dhe erdhi procesi votimi dhe ne morëm 1 milion vota kundër. Dhe nuk mundet, nuk ka shans dhe mundësi që një ish qeverisje e korruptuar të luftoj qeverisjen e sosme që është in extremis e korruptuar për të anë pushtet. Gjithmonë kërkon elita të reja, kërkon rotacion elitash, por këtu përveç se është bllokuar rotacioni politik në nivel makro, e ka bllokuar Edi Rama, personat që pretendojnë të drejtojnë copzat e PD-s sot kanë bllokuar rotacionin elitave brenda Partisë Demokratike. Kështu që pavarësisht se çfarë do ndodhë nesër me këto vendime se është bërë si ajo Tomi e Jerry, unë nuk shoh shpresë dhe perspektivë as te Sali Berisha, as te Lulzim Basha, as te Gazbardh. Kërkohet një elitë e re politike, por nuk mundi parashikojnë ngjarje, le të shohim. A quhet elitë e re politike se ka pasur, ka pasur një sër artikulimesh për shkak të shfaqjes, më saktësisht të vajzës së ish-kryeministrit Berisha për të marrë drejtimin e fortuarës, ka një sër teorisht që nëse vijon përballja e zotit Berisha me drejtsin, ajo mund të jetë një lloj pasardhse ose një nga grupi Gazment Party që ju e përjashtoni. Pasardhse familjes, po. Si ju duket kjo? Jo, pasardhse familjes po, pasardhse Partisë Demokratike duhet zgjidhet me votë lirë të ndershme, duhet të ketë garë, kështu që trashëgimit familjare janë tjetër gjë dhe trashëgimit politik janë tjetër gjë. Në një demokraci, sado e brishti të jetë si jona, ose një vend demokratik, sado po them jo dhaq demokratik që është Shqipëria, dhe një shoqëri moderne, sado jo dhaq moderne, kështu që këto janë histori mesjetare pastaj me trashëgimni, atë është problem tjetër pastaj, është problem hipotekash, pronash, po jo partish politike. Një provum Lulzim Bashë edhe vite që ishte produkt falso i Sali Berishës dhe ja ku na çoi. Ja, ndalimi pak këtu se një javë më parë ato pak deputetë që Lulzim Basha ka pas vetës nuk paraqitën fare në seancën plenare kur hiqej pikërisht imuniteti i zotit Berisha, pavarësisht se gjatë gjithë kohës kishin artikuluar që do të jemi me të njëjtin qendrim, sikurse u mbajt në këshillin e mandateve të tjera si këto. Për shumë kënd kjo ishte një shfaqje pa burrërie e zotit Basha, që nuk u paraqit aty dhe për shumë kënd tjetër ishte një le të themi tërheqje e tij, një favor i fundit për zotin Berisha. Ju si e pat të gjithë këtë? Dhe a jep garanci për një të pretenduar lider të opozitës për të ecur përpara, për të çuar në fitore të zgjedhjeve të tjera si këto? Ka pasur ndonjëherë burrë Lulzim Basha që të kishte këtë herë, kështu që ai bëri llogaritjet e veta. Është normalisht aty situata është bërë, janë bërë gjithë si qeni Pavlovit, ke parasysh nga ato eksperimentet e shkencëtarit Rus Pavlov, nuk e din as çfarë bën, as ku shkojnë, as nga vijnë. Po çon si ka kjo? Kështu që nuk do të thot asgjë. Ai bëri ca llogaritë si duket ta, po shkoi për të votuar për të heqë imunitetin, duke ta shiqare që janë me Edi Ramën dhe përpiqet që të marrë ato 5 veta që ka. Nuk ka ide, politika duhet të ketë ide, inovacion, kreativitet dhe duhet të ketë frymë. Lulzim Basha nuk gjallë frymë, Sali Berisha jo, Gazment Bardhi jo. Prandaj jemi këtu ku jemi. Imagjino, ka dikë nga deputetët e Partisë Demokratike që ngjall këtë frymë zoti Biberaj. Ne kemi 5-6 bashki sot, është tragjike. Ne kemi 5-6 bashki. Ke humbur edhe bastionet e djathtës, ke humbur Shkodrën, ke humbur Tropojën, ke humbur gjithë bastionet. E vërtet. Ka dikë për ta konkluduar nga Partia Demokratike aktuale që ngjall këtë frymën për të çuar pse jo në një lloj fitoreje të opozitarëve në 2025? Vetëm garë, un kam qenë dhe mbetemi thare i garës, po them që 80 dhjetorin bindjen time, shqyqy që po vjen një kohë që do ketë konkurencë, fatkeqësisht nuk erdhi. Konkurenca është levë Arkimedit për një shoqëri demokratike, konkurenca në politik, konkurenca në biznes, tu s'ke konkurencë politik, tu s'ke konkurencë biznes, tu s'ke konkurencë në si fush të jetës, në si fush të aktivitetit shoqëror. Pra, ne jemi me modelet e viteve 80-90 akoma, me modelet tipike lindore. Dhe fatkeqësisht edhe kjo elit politike që erdi nga ajo që quhej inteligjencë e komunizmit, e masakroi Shqipërinë, e vodhi 33 vite,
Dhe sot po ikin brezi juj se jeni vajzëre, po ikin çdo ditë nga Shqipëria, se nuk ka shpresë. Mirë që nuk ka shpresë të ky që ka 10 vite që e rjep Shqipërinë, po s'ka edhe te opozita. Pse? Sepse kjo opozitë është një opozitë që vjen nga pushteti korruptur i vitit 2005-2013. Kjo është e gjitha. Zoti Bibera, ishte kënaqësi t'ju kisha në Tiranë Live. Faleminderit. Faleminderit, ishte kënaqësi. Ndërkohë, zhvillime të minutës së fundit do të diskutojmë në këto momente. Bëhet fjalë pikërisht për çështjen e Fredi Belerit, ku në procesin ndaj tij gjykata e posaçme ka rrëzuar kërkesën e avokatëve për përjashtimin nga trupa gjykuese të gjyqtarëve Erjon Çela dhe Irena Gjoka me pretendimin se janë treguar të njëanshëm ndaj tij. Do të kemi në këto momente Ermal Vion për të tjera detajet e kësaj çështje. Ndërkohë që detajet të tjera që na i ka raportuar edhe në redaksin e ABC News kolegu Via, bëhet fjalë pikërisht që në seancën e sotme u paraqitën 5 dëshmitar, mes tyre një gazetar lokal që intervistoi Abdyl Ramon, vëllain e bashkëpunëtorit të drejtësisë Arsen Rama. Dëshmitarët e tjerë ishin banorë të Imarës, të cilët dhanë sqarime se kishin miqësi me Belerin dhe e takonin edhe për shkak të fushatës zgjedhore edhe si disa prej bashkëqytetarëve të Imarës. Avokatët paraqitën gjithashtu kërkesën që në listën e dëshmitarëve të thirret kancelari i gjykatës së Vlorës dhe ai i prokurorisë. Detajet e tjera na jep në këtë moment Ermal Via. Ermal, të përshëndes. Seanca sapo ka përfunduar, ku në fakt gjykata ka pranuar kërkesën e avokatëve mbrojtës që dy persona që të thirren dëshmitar të jenë prezent në seancën e radhës që do të mbahet në 10 janar këtu në gjykatën e posaçme. Ndërsa në seancën e sotme kanë qenë të pranishëm 5 dëshmitar, në fakt përfshi edhe një gazetar lokal që ka intervistuar Abdyl Ramën, vllajin e Arsen Ramës, ku ky i fundit ka dhënë një intervistë pas asaj që kishte ndodhur në Himar, ku Fredi Beleri është arrestuar për shit bile të votove në zgjedhjet e 14 maj. Ditën e sotme, dëshmitarët e tjerë të cilët kanë dhënë deklarimet e tyre si të thirrur nga ana e avokatëve mbrojtës të Fredi Belerit, një pjesë e tyre kanë treguar se e njohin dhe kanë miqësi për shkak të vendet ku ata jetojnë, pra të qytetit të Himarës, në një pjesë tjetër thonë se ishin takuar gjatë fushatës elektorale për zgjedhjet e 14 maj. Dhe nga ana tjetër, në seancën e sotme sërish ka mbajtur një deklaratë Alfred Beleri, ku ky i fundit e ka cilësuar hetimet e prokurorisë si të montuara keq, teksa është shprehur se ai ka kërkuar që edhe ose më saktë është shprehur që edhe prokuroria e posaçme vazhdon në mënyrë këmbgul, po themi, për hetime të cilat sipas tij janë të montuara keq, e nga ana tjetër është ndjerë i ofenduar apo dhe është ndjerë, po themi, i diskriminuar për këto hetime që sipas tij i kanë cënuar figurën dhe në të njëjtën kohë e kanë arrestuar. Nga ana tjetër, avokatët mbrojtës kanë pretenduar se gjykata në mënyrë të njëanshme fillimisht kanë qenë një vendim i gjykatës për të mos përjashtuar dy anëtarët e trupit gjykues, Erjon Çela dhe Flora Redinaj, ku sipas avokatëve mbrojtës, këta pikërisht ata dy gjyqtarë kanë qenë të njëanshëm në, po themi, në gjykimin ndaj Belerit dhe duhet të përjashtoheshin, por është rrëzuar kërkesa e tyre. E kështu seanca u shtypur në datën 10 janar, ku do të vijohet me të tjerët dëshmitarë të thirrur nga avokatët mbrojtës. Në fakt, avokatët mbrojtës kanë kërkuar edhe ndryshim të masës sigurisë nga ajo arresti në Burg në një masë më të butë, siç është edhe ajo arresti shtëpiak, ku janë shprehur se edhe në këtë lloj forme, në rast se do të lejohej apo do të ndryshohej masa e sigurisë Alfred Beleri, të caktosh ajo arresti shtëpiak, sigurisht ai nuk do kishte prapë mundësi të kryente betimin. Por në fund gjykata ka vendosur që Beleri të vazhdojë të gjykohet nën masën e arrestit në Burg si person i dyshuar për shitje të votës apo për korrupsion në zgjedhje. Falenderoj Ermal Pia. Shkëm në një shkëputje tjetër, vetëm pas pak rikthehemi sërish. Ndalemi në të tjerë, zhvillime i riu që dhunoi mbrëmjen e të entës një efektiv të policisë në Fier rezulton person me precedent penal. Në vitin 2019, Daniel Braçi është arrestuar për veprën penale vrasje, mbetur në tentativ pasi mori armën një polici dhe qëlloi ndaj një personi. Të entë 26 vjeçari u qëllua në këmbë nga një efektiv pasi tentoi të hynte me makinë në një zonë ku nuk lejohej qarkullimi. I riu i cili dhunoi me grusht e mbrëmjen e të entes një efektiv të policisë në Fier rezulton një person me precedent penal.
Në vitin 2019 ai është arrestuar nga policia për veprën penale vrasje mbetur në tentativë, pasi mori armën e një efektivi dhe qelloi ndaj një personi me të cilin ishte në konflikt. Ngjarja e rënda të vit ndodhi në spitalin e Fierit. Braçi po ashtu akuzohej edhe për veprën penale goditje për shkak të detyrës të punojë si të rendit publik. Mbrëminet e Entes, 26 vjeçari, dhunoi me grushte në fytyrë efektivin e policisë Shkëlqim Jahelezi, i cili tentoi ta ndalonte teksa i po futej me makinë në një zonë ku nuk lejohej qarkullimi. Për të neutralizuar autorin, Jahelezi e ka qelluar me armë në këmbë. Të premten, efektivi policisë, i cili mori dëmtime të mëdha në fytyrë, ka lënë spitalin e Fierit, ndërsa ndaj tij ka nisur një hetim nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore. Ndërkohë, autori Daniel Braçi ndodhet ende nën kujdesin e mjekëve dhe deri më tani autoritetet nuk kanë njoftuar për marrjen e ndonjë mase ndaj tij. Ndërkohë, dy persona janë arrestuar në Korçë, pasi dyshohet se u merrnin para shtetasve të huaj përmes mashtrimit. Ata ju merrnin të dhënat e bankave, disa shtetasve grek dhe transferonin shuma parash nga llogaritë tyre në llogaritë të tjera të pa identifikuara nëpërmjet agjentëve fiktiv. Rreth 5000 shtetas grek dyshohet jenë mashtruar e vjedhur nga disa shqiptar. Në pranë nga janë vënë Kanan Hani dhe Kristian Feçani, të cilët kishin punësuar 7 persona që ushtronin veprimtarinë e paligjshme në një ndërtesë në lagje numër 2 në bulevardin Republika. Aty ky grup mashtronte shtetasit grek duke i ftuar të investonin në kriptomoneda. Atyre që binin dakord të bëheshin pjesë e skemës fiktive të investimit, punonjësit u kërkonin të shkarkonin në kompjuterin e tyre një program përmes të cilit u merrnin të dhënat dhe më pas u zbraznin llogaritë bankare. Shumat e vjedhura nga llogaritë e shtetasve grek variojnë nga 3000 deri në 5000 euro. Në subjektin tregëtar të përshtatur për këtë veprimtari kriminale, policia gjeti dhe sekuestroi 23 njësi kompjuterike, një laptop, fatura fiktive si dhe fatura transakcionesh bankare. Ndërkohë vjojnë hetimet për identifikimin dhe vënien përpara përgjegjësisë ligjore të shtetasve të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari dhe sekuestrimin e aseteve të përfituara prej saj. Ju ftoj të ndiqni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Në Elbasan kanë nisur punimet për përmirësimin e sistemit të ujësjellësit. Zëvendës kryeministria Balluku ka deklaruar se nga ky investim qytetarët do të furnizohen me ujë 24 orë në ditë, ndërsa ka marrë edhe shembullin e qytetit të Korçës, i cili aktualisht prej vitesh ka ujë gjatë të gjithë ditës. Thënë që e gjithë zona Elbasanit është në një proces rivitalizimi, duke nisur nga rruga e koridorit 8, e cila përveç ndërtimit trases, ka dhe një pjesë të mirë të investimit që merret me sistemimin e skarpateve dhe e brigjeve të lumit shkumbin, i cili pasqyrohet dhe këtu, dhe si që të edhe ti Klevis, është shumë e rëndësishme për ne, që tashmë njëkohësisht tek ndërtojmë rjetin e ri të ujësjellës kanalizimeve, merrem edhe me pjesën e ujrave të zeza, pra të ndotura, për të mos krijuar probleme në fuset nga ku vjen uji. Gjërasin që të falenderoj KFV-n, edhe SEKON sigurisht, për gjithë mbështetjen që ka dhënë në këto proceset gjata, shpeshherë thonë që akoma flisnin për ujin ju. Patjetër që ne do flasim për ujin, do flasim dhe për kanalizimet, pasi duhet pasur parasysh që kemi trashëguar një sistem ujësjellësash të amortizuar në maksimum, kemi pasur një mentalitet të trashëguar që nuk kemi ndihmuar edhe nga ndërmarrja cilat ishin nën pushtetin vendor me idenë që uji është pasuri e jep Zoti, por ashtu si energjia elektrike edhe uji ka kostot e veta të transmetimit dhe të shpërndarjes. Shkonim pak më gjërë, çfarë kemi arritur në mbyllje të këtij viti, përsa i përket reformës që kemi bërë, pra agregimit madh, që ka qenë një reformë e cila ka dashur impenjim jo vetëm nga ne, por edhe nga bashkitë, nga të gjithë institucionet, dhe kush janë rezultatet që kjo reformë e cila ka nisur, por që vazhdon dhe përmirësohet, ka dhënë përsa i përket performancës të 16 ndërmarrjeve të krijuara tashmë. Stafet spitalore do t'jenë në gatishmëri në atën e ndrimit të viteve. Ministria e Shëndetësisë njoftoi se në kryeqytet do të jenë të hapura, gjithashtu edhe 4 qendra shëndetësore të cilat do të presin urgjencat pediatrike. Në të gjithë vendin, në atën e ndrimit të viteve, do t'jenë në shërbim 2000 mjek dhe infermier.
stafet mjekësore do të jenë në gatishmëri dhe jo vetëm në spitalin e traumës, por në të gjitha strukturat shëndetësore në të gjithë vendin, përfshirë këtu spitalet rajonale dhe spitalet bashkiake. Por jo vetëm, edhe strukturat e sistemit parsor, 31 strukturat të sistemit parsor do të jenë në gatishmëri për gjatë ndrimit të viteve dhe festave të fund vitit. Janë afro 2000 personel shëndetësor, mjek dhe infermier, të cilët do të jenë në gatishmëri për të shërbyer për çdo nevojë që qytetarët do të kenë gjatë ndrimit të viteve. Dhe në ndërkohë ajo që dua të theksoj, janë gjithashtu dhe 4 qendra shëndetësore në Tiranë, të cilat do të ofrojnë urgjencën pediatrike për të gjithë të vegjlit. Pra, kushdo që ka një urgjencë pediatrike me fëmijët e tij, ti drejtohet qendrave shëndetësore, të cilat do të jenë të hapura 24/7, jo vetëm gjatë festave të fundvitit. Ato janë 24/7 për gjatë gjithë sezonit ku kemi viroza të shtuara, le ta themi. Në ndërkohë që qendrat shëndetësore, unë e kam përsëritur edhe përpara, po e përsëris edhe një herë, janë të hapura qendra shëndetësore numër 6 në Kombinat, qendra shëndetësore numër 7 pranë Xhakut, qendra shëndetësore numër 8 pranë sheshit Wilson apo Tiranës së Re dhe qendra shëndetësore numër 10. Kemi mbritur në fund të Tirana Live, qëndroni në ABC News, klikoni gjithashtu në abcnews.al për të informuar në korale lidhur me zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Pashëndetje.